Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ditën e 305 rezistencës ja kushtoi masakrës që tronditi Shkodrën, ku akuzoi Edi Ramën dhe ministrat e tij se po zbatojnë kodin omerta duke heshtur për këtë krim gjakatar. Por gjerë sot, ministri i krimit nuk ka shqiptuar një fjalë të vetme për krim në shëntuar të bandës së qeverisë. Gjerë sot, prefekti apo kreu i bashkisë i instaluar nga bande e partisë nuk kanë guxuar të shqiproj një fjalë të vetme për krimin makabër, për masakrën, për gjakjen e qytetit dhe viktimat e pafajshme. Kreu i krimit të organizuar në Shqipëri, Edi Rama, edhe pse u pyet direkt për këtë masakrë, në një akt cinik të një shpirti katran, nuk gjeti një fjalë të vetme të mushllonte familjet. Sali Berisha ftoi shqiptarët të dalin të shtunën masivisht në mosbindje civile në Shkodër, në shenjë solidariteti me familjet e viktimave dhe qytetarët e Shkodrës që Rama i ka ekspozuar përballë krimit. Duhet jemi në Shkodër nesër për të dëshmuar qytetarëve fisnik të Shkodrës se ata në asnjë rrethan, në asnjë rast nuk janë dhe nuk do jenë vetëm, por do kenë mbështetjen e gjithë shqiptarëve të vërtet kudo që janë. Duhet jemi nesër në Shkodër për të dëshmuar se jemi të pamposhtur, se bandat e qeverisë dhe as qeveria e tyre s'na mposhtin kurrë, se jemi të gatshëm në këtë betejë për përballje dhëm për dhëm me këta kriminal dhe për të fituar. Ndaj edhe u bëj thirrje nesër të gjithë të rive, të rejave të këtij vendi, marshoni në Shkodër, sepse marshoni për dignitetin tuaj, marshoni për sigurinë tuaj. Krye Demokrati kishte edhe një mesazh për pensionistët që sipas tij Edi Rama po i tall, po i përçmon dhe po i mashtron. Një qeveri që i urren dhe i përçmon ata, një qeveri që i mashtron çdo ditë, që me luksin dhe parajsën që ka ngritur për vete, mirimi i tyre u duket lule. Të dashur pensionistë dhe pensioniste, nuk mund të shoh, nuk mund të besoj Edi Rama se 100.000 lekë që merrni nuk ju dalin dhe të projnë ju për jetesën, pa çka se ju numroni kafshatën, pa çka se ju numroni ilaçet si meridot.